Pacolli. Cila po shkon? Qitu? A po shkoj me qëto shtun të bona ma interesant emisionin? Ja që qitu, nashta pak ma. Tash po di ma qitu po më vjen. Hajde, shkojmë. Mirëmbrëma shikues të nderuar, atëherë shkojna me emisionin Pa Teklif që ka morë jehonë edhe Valbonë kohëve të fundit. Domethënë, është ky emisioni i dytë që shkojna me Pa Teklif, me një emision ku gratë tona mund të shprehen lirisht. Është prodhim vendor, për arsye se edhe musafirët i kena vendor. Faleminderit shumë. Atëherë, unë emisionin që lam i pat edhe dy gra që u shprehen të lirshëm, domethënë, u shprehen për burrat e tyne që i morën Sherri i mësitav, zoti i vraft, domethënë që i kanë shti me shku te burri me zor. Tema ka qenë atëherë martesa, sonte tema do të jetë periudha martesore, domethënë prej t'hanës haninaj, qysh kanë kalue te një burrë i veti, qysh e kanë mujt me dasht një burrë dhe vetin, për shke qitë, qysh kanë mujt me dasht një burrë dhe vetin, domethënë pa njoft pa kurgjë hiç, atëherë periudha martesore për këtë temë do të flasmi prapë me dy koleget e mia, me dy mikeshat e mia, që tash veç mo i njifni është Dardana edhe Beti, po e kena edhe musafir special. Atëherë, e ftojmë Dardanën edhe Betin me duartrokitje t'madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po ashtu Po ashtu musafir special. Musafire speciale është kejshikja jame, që edhe kjo fakt ka mungue, është një njësi mësimore mrapa, po besoj nëse kjo është e suksesshme dhe mirë, do t'i nxan këta me detyrë shtëpie. Atëherë, mirë mrama dhe mirë se erdh, Dardane? A jeni mirë? Nam. Qysh është ai burrë? Nam. Qysh është ajo vjehërr? Shkrum. Djali qysh është? Shkrum. Ata shuk. O nam. Vullkanizeri. Vallaj shkrum. 3 me 4 shkrum e nama? Po, dy cement një zollë. O, lë Zoti t'rujt që jere. Qysh je? Nam. Qysh ai djalë? Shkrum. Ti vetë qysh je? Nam. Ata rreth krejt. A shkrum. 3 me 4 edhe ja? Nam. Urdhno, veni për juve. Kejshike. A jeni mirë? Nam. A jeni ri? Shkrum. Ai djalë? Nam. Mahalla? Shkrum. E gëzëfsh, urdhno ule. Atëhere, qysh po nini? Mirë. Më një mja boko me shti më lirë? Qa është? Mi kishe. Qysh je? Nam. Qysh ai burrë? Shkrum. Vetë qysh je? Nam. Qysh a mahalla shkruma? Nam. Shkrum e kum lau. Po. Kejshike qysh je? Nam. Qysh ai burrë? Shkrum. Ai djalë? Nam. Ai vjehër? Shkrum. Ai vjehër? Shkrum. A sheqer? Që kështë të dëruar, emisioni veç po vjen e të nxehë, dhe më thonë kur në me dhe shkrum po flasin mikeshat e mija. Atëherë mo Betin për njëfni, Dardone për njëfni, që u prezentun me një historje që na dhanë shumë emision. Ka ardhë e, dikun deri në 3000 emaila kanë ardhë që jem prek shumë edhe me emocionet në shtëpia të veta si dhe mos Beti që ra unë të leg i sillëm kryp. I gjojtëm plum, allti, gjithçka menzi e fillëm. Po për sonte special. Mo, oj Bet, oj Bet, shuj mos e. Oj Bet, Bet, Bet. Mama. Mos pa bërë me emisionin këtë të pa me mos e bë budall. Oj Bet. O, zoti. Ai sjelli kryp. Oj Bet. Mos u bë budall. Pasha zotin ti pa puqe zemër ti je. Lë pesë jeft. Çashti, si kështë të nderuar atëre, normal që ata këpucëm që thash lë pesë jeft, se kene kë lë për magar. Atëherë kthehemi për Këshi këshi për njesh? Mirë shumë. Hera po një emision apo është kjo emisioni i parë që jeni, të më thonë, live. Po. Edhe emocionume po. Po, pak po. Komplimente për veshën, a erdhe me skutera? Jo. Me motor, me motor. Po në? Me motor erdha. Druva? Jo. Sa ja kënis për sa metrën? Atëre kthehemi me Dardonën, Dardona shpesh herë gjatë storie vjeta edhe ngërthën në veti. Atëre Dardone, Fel. javën që lamë folëm për martesën tonë. Fë. Që na dha shumë emocion. Na kallzove që është gruaja atëherë u martue me hjeka. Që është gruaja atëherë hjeku ku shkojte burri. Shkojte një burr pa ju. Shkojte një burr me vujtje. Që e lani dashuri të parë. Janë krejt të vërteta. Atëherë do të flasni për periudhën martesore. Si u çove ti unë diellën ke flajt, tasha ke flajt nuk e di, po. Dhe më thonë, Sa është e vop me të jeki me të ngoj pë. Fëna për të hanën kur je çu në mëngjes e më tutje, që veprove, që shënive në shtëpi Nani bre ka dal pusha pak. Po mirë e ki vëlla se pisha edhe duhet. Qere. Ej, Sofi, të frekla e për të mirë. Je mahine boll, E bravo, nëzime. Zoti. Po. Sofi, qysh kesh të nejt? U qova, u lyva, u ngjesha, dola të poshtë. E ti hypa kerrit. Këqyri si kam qelcat e kerrit. I kisha harru nalt. Shkoj i marr qelcat, hypin kerr, i men nuk ka valloni. Se është? Ma kish marrë djali se ka qef me lu me temin. Qa me bo, e dhezi kerrin ata një mishtëri. Oj Sofi, dhe ja heka, ja lepita, ja fryna sy do që më dolën. Me goja fryva. Vallaj me goj se me guma po ka pak problem. E kështu që Sofi, vallaj, marova të fry. Qa është është? Po Dardona, a mund të na tregoni, a mund të na tregoni kohëve të fundit që jeni të marrë? Vallaj, kohëve të fundit jam të marrë me fitness, kam e rrit tre cefshin se kam marrë me kleq këvin. Ti duhet të kite, bravo, faleminderit shumë. Dardona gjithëherë, sa e kemi pas musafirë edhe emisionet të ndryshme, këtë din me bë emisionin ma atraktiv, din me ngërthy në veti. Dardona me cilin vëlla klesh kjo a me të madhin? Ja me të voglin. Shi që që s'ka me të madhin se veç mi qelë po me drejt. Po, qa me bon, Sofi, e ka Da, Dardone, a mund të na kallzoni dhe më thonë, ta bësh na edhe herë pyetje për tash e hupi ke po të vjet në katë. Valla, po, Sofi. A mund të na kallzoni qysh u çut nga po më nej, qysh filloi dita e parë e jotja, e hane? Oh, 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 Oj, Sofi, ti dhe burri jam po më ktheni mbrapa. Ja ti be për para të kom qitë. Me ku po menaj? Oj, Ma kujtu edhe bunarin. A, fort mrapa po të kthejna? Po, Që mos kanë kthy në qatë kohën që mi ke pas një 5 euro borxh me? Je! Po i bete, atër jenë ko morë ka të fush Kosovës, nuk jenë ko era. A, po, E po dreqi, thonë, po. Ai, qa o konë me, tash mos më bëni këtë qashtu. Po, se fi. Fërë, Dardane, Po fërë, të kallëzoj drejt edhe ato pa teklif. Faleminderit. Më kujtohet si sot, nuk o kon ashtu me po e mërkure. Bili u kon pazar në Pejë. E pa ta qitë këtë betin me shit. O valloj, kush se bleke se u kon kremodhe. Nejse që kja ke pak toke. Drejt që thonë që është din kështë. A, ma vrave Më dorën, kujtohet si sot, atë natë gjumë sy s'pa ta shti. U quova në sa ba Shnet, pa. heret, kush, Lebre fal. kush ke tash mos atë dibroni. Ja, ja, di. U quova heret. Oha. O ko e hone, ora pa të shënuar 15 në 4. Qashtë. Autobusi 5 ve shkoj. Që është Dardane 15 autobusi 5 ve Po i shkoj. Sofi, të këta po vike ma heret. Ah, U qova në sabah. Oha, taman u qova në kom të mija, o kom të mojshin. E shkoja, mora burrit, tash a m'jep kom me qerosit i kthej, tha po, që merri, ja mora. Dola n'derë, qel derën, jo i shko mshele, tri herë me qel, Sofi. tri herë. E qela, dola në korridor. Oj, Sofi, tonë gjumë tiri sabahit, e të shaka dale step by step. Ha pas hapi, po E thëtë. po dhe. Nivel 3 në anglisht, bravo, që si student Oha. Lëm. Në gjithë korridorit s'kum ditë gjo, ma kalshu dikush një elektrik. Ma Bateri, boni, fjallën? po bateri, Qashte. ta qoj durt nalt, i qova nalt, u qu henza. Uha, u qu edhe burri i lipke komt. Ku pesho, i shko, i shdal edhe vjerri jashtë, tha kush jetin këtë vakt, e thash unë jam Dardonja e juja. Tha, ho, ma za ma e keq, qa ke lip këtë vakt, tha u qova, ish pas qu burri me derë dhuj. Batlavs. Jo, bre, Sofi, se A, këta kështë, thonë pë, herët pë, po dershin ujë. Ma boni, vi që kom një një zotë troshta, kush je ti, tha, dem demo, që jam për Dardonja jam. Që po? Nusja juj. Oha. Ma boni, tha, shka je qunë këtë vakt, tash do me la burrin dorë, se hala s'pe di ku e keni maqinën e lomjes. Tha, ani që shdush. Jom dalë edhe pak na bërë vetë, ku pesha një qenë, ja nisi, ham, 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 tri herë. Thash o qenë, ma hangsh burrin, Dardane kanë ma hangë shta? burrin. Burrin, Si ha. qeni shkon. Dola dhe pak të boshja, ku peshoni që boshje të vogël e këshin miell. Ose ju ma vyt do speca që shishin konal byq kuron të poshtë ulen. Do pa të gjona pak ma në skej të kuqën, zari vike more për mija i Sofi. I thash, ma më nimër, mos e kush një, mos e vjen more, se unë jam Dardonja e juja. I shkon vjera për mas taj, Dardone, Dardone, tha me kënë po flet. Thash, mërë kem fushot, po foli me speca me pati gjona. Thash, pja u rriti specave pati gjonat, pjo tham të mja u rrit krypen bure, edhe ardhi sa ma shpejt pushtet. Oj, Sofi, s'kom dit gjonat not, kom ka dol gjumi. Ku pesho burri ma kishit një kom të goja ti vika era, vjerri vike. Oj, Sofi! Qa ka përjetuat na Dardonja? Dardane, a... Oh, Më së vajteni e Sofi. thët! Ti a 24 ore kam emisionin që... A onër ke kreq kja? O, nërë Sofi, vallahi, veç ti dhe kur ta me dalë kështu. Atëre bete! Mirë se keni ardhë. Mirë se e gjetëm, se fi më falni ko për me të vonesë. Kërgjë. Se kesh në kurs të anglishtës me ti nivel 3 që jam, kesh të mbajt bile kem të mësu këtë fjalën to be et not to be. Në ti pi? Po. Te prapashtesat edhe parashtesat, Po, a? I am to be, you are to be, të në mësa ne se di, edhe se Kena- ale se kena mësu. Ke me pi për vitri, po thët. U, pa, bravo, dhe më thonë edhe folet, për din tash mi zgjedhue, për din... Po, mirë, mirë, po bravo. shkon, kur gjithë shka në rregull. Bete, a mund të na fol, mos kërse se janë ata të jetue poshtë atje, një familje e më në Do shmiqi për gjumi. këshien. Dardane, më shili A, ne mshela, e mshela. Bete, Po, a po, mund të na fol edhe ti si shoqja jote Dardonja, se qysh ka lut atë nate edhe në tanën kur u qut mëngjes. Qysh ish mu qu për gjumi një familje të huj? Qysh ish mu qu... Oj, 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 be, bete! Atëre shkona me Dardone derisa betes, derisa betes të me. Dardone, po flas mirë edhe pak, Ka mejt, në duket. e që ka, a je ma mirë? Po, po. Atëherë me të po bete, tregona, çfarë ndjene, çfarë emocioni, si ta thëm, si u ndjeke shpirti n'ato momente kur ju qut te burri, domethonë te një burrë që nuk e ki... Bete që po? Ja, hajtë se po që... Moje, moje pak, moje. Moje, moje pak, moje këtë, moje, moje, qashtu? Oh, Bete pytjen e mëra, me ta thonë edhe here. Jo, faleminderit, Sofi, po shka me tha dhe unë si betë, si Dardonja qështu. Ca bashkë me një burrë të martuma? Jo. E qysh një Dardona, hajde fal për burrë tonin, qashtu? Vallahi, qysh, qysh jam ka raht, jam qu dikun ka 9 e 15. Edhe deri aty deri e ktheva gjumin të burrit se ata e kishin një orë ma vonë. E u çova për merak të Zotit, thash, hajt a din pe preki këtë moshllin tem, a di pe preki, po këqyri, diçka temperaturë. Thash, shako, shako, gëzarë smut, a din? Pa. Edhe pi tham quhet i njeri, që më shka u bo kështu, shaki a ki temperatura, s'fol ke heq. Thash, më shako, ka ka idhnua. Thash, a jeri nu që s'po fol, a qa ki që s'po fol, fol, që le gëjen. Nuk fol ke që nga një treqit. E thash, t'ja preki unë, di se thëjnë unë, më ja preki në, nervozët e fol. Kur ja preki unë në zetë, kur këqyri shkon zemsja. Se më kujtu edhe mu një rast Si për në. shkoj që që aty shkën që kanë dalë jashtë çuna, na, ka dalë e qeli, e qeli dritarën. Kur Sa me pa e Sofi si pehlivan. Te kish ka pa cakis në dërë. Tu, tu I durve. pështyti. Kur ti hike atin e drunëve tu i qa. E vinë për kere. Në fund për e krype. E jo pak qa e drun, e jëm qu. Ka dal dal e kum qel derën, jëm dal jashtë, nuk di gjo, peni. Tu i knu rdefi, rababam, dababam, dibidib, rababib, rababam, tu i knu. Shka ishin e tha ishin, kjo beti nuk ban, pe therte na. Qeli jarë gavan, tha që Allah ka me qelë zi, po juve nuk pe dini kanë keni marrë. Aj, Sofi nuk di gjo pini ty për ti të beti, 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 ama që ke mollja, mollja vetën, veç me kara në vata në në zarek. Po sa? E t'ja nisa Sofi me premtime, thash ju premteje, ju garanteje, ju sigureje, thash. E t'ju premtej, thash, bijav ka dy javë, kini me nejtë panja, dy premtime sa dush. Për një burrë evropian. Për një burrë evropian. Ju premtova, thash, vjerën, vish një herë ka me rre mas buke në ditë, mas së njëjti. Thash, i premtej, i premtej këtij temit për burrë, kanë fjalën, thash, që do të m'ja rritë gjumin, ti thash, ti rriti diçka dhe atina nuk di gjo. Qysh shumë ka të nejtë ma mirë, ku ka bo telefoni cërr, Thash mori ku na u ky telefon se jemi ban tiriri, ti tiriri, ti tiriri, ti tiu. E marrë qeli, thash allo, tha allo ram vata i telefon. Qe, qe, A zët thash a është e vërtet? Po qysh nuk është? Tha, po, beti tha pej sotit je këshilltare jem jam i punës. Roma! Roma! Au flakrova, Sofia flakrova, e këse përpjetë tranove daldisu, këse përpjetë tranove daldisu. Nuk di gjo penini kërsim tak, tak, tak. Vjera po the, tha quaj re, tha se u bo dreka, tha shani, hani, hani, tha se hau ma vërë. Kur këqyri fleti, isha konkret onër, Sofi. Nejse, faleminderit shumë. Nejse, Ama unë se ti si qysh e ndjej që ëndrat më dalin. edhe mësafirin që ju thash që e kena special. Kjo do të rrëfen edhe jetën e vet, se qysh u martu, Ai, qysh u Sofi, zezu. Do të kallzon jetën e vet, edhe kjo një ngjarje, një rrëfim të vetin. Kjo është keshikja jonë. Kjo pak nuk do të na kallzon për periudhën martesore për arsye se një emision është mrapa, po do të na kallzon sa dhe pak se qysh erdh deri te martesa, kush ke sebep, kush ke ai taksiratçi, kush ke ai qysh e natës. Keshike mirë se keni ardhur. Se gjeta i këshike, Edhe se herë si sa punimi. jam të të pritën ranë. Faleminderit për Faleminderit. kolona që është të i keshike. A mund të na kallzoni, a mund të gërthoni veti se qysh u takut me atë njerin, qysh u dashurut, si ishte ndjenja e parë që ai të tha të dua, e mos flasim tani për puthjet e përputhjet. Atëherë, isha një koncert humanitar, ojte. Ç'është? Po, që shumë konë. Po i bet! Falë, këshike, po hisëm për mola që si ngjarje. Po në koncert jam konë. Beti, bëj analizat komplet veç kje, po si që të ki nevoj. Erdhe E keshike? ku kesh të tregu. Kesh Një koncert humanitar. humanitar, qa më njëm dalën s'kene, fillova kongën me knu. S'kom dit kur gjo që shumë konë të knu, vish më nalë mikrofone. U nal mikrofoni. O, s'kom dit kur gjo heq, vish kur të më ka hyp një njere. S'ken, s'ken, Në skenë, pa? s'ken, hypi një njere. Oj, ka të nartë, mësi, pa me fjalët e vëglat moja, hypi në skena, për njën. Me një herë manja keqe. Orë me këshike. Hypi në skenë, mëri me ma ndreq mikrofone, se s'bëj kemi ta në gjysë të kongës. O, viç kur ma ka kap dorën, të ma kap mikrofone. O, qysh unë ngërtheva, u zbërtheva, ngërtheu, zbërtheu, ngërtheu, E zbërtheu. qysh, qysh, këshike, më falë, qysh më shedhe me ngërthi dhe me knu kongen? A, kongën e disha për me. A kongen për men. Edhe, edhe? O, të ngërthy, të zgërthy, s'di qysh. Masa ne, të masishe. Kush më i ta sishe? Mori, më fejoj. Me një herë, a, a? Oh, më fejoj dhe mi qoj mëset. Tane, mas një kohe shumë shkurtër dasma. Me farhajde, me gëzime, me së. Faleminderit. O, Edhe, edhe? Zot, me nëzis prita me ardhë krëshqit. Si strëmbëllore edhe në kërqit. Po, shkrëshqit si strëmbullar. Qikat kënaqen. Kënaqen me dhe. O, zot nuse me do vakë, që këtë që dalën derë. Që këtë ja ka një qikat me kënu luli e belholla. Ti e bel... Prit, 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 kalzaj, Pa, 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 veç kur ti kom hop krat, pak veç më thanë mëri bëlli hongra ato molla, do dordha si kuku. Më vjesh të ke martu. Tu ngërtheva, tu zbërtheva, thash qyqe më i qyshtu me ma morë ftyrën. Veç kur kanë mboe, nusja jonë kalamaç. Oj, bet, bre, më... Oj, bet. Bete. Po i lele të folë më... Qa është të kesh? I shlirem, nuk të pa det. Edhe me kesh keshër, në? Edhe... E pas ka shty sallën me. Ka kuj kallamaç mi tha nuses. Oj, bet, zot të të vraf. O, qysh jom konë të nejt pa lut, veç kur ja ka nis me më knu mihrije. Këneshi qikat. O, me 2000 dila, thash, ku ku Ko, ku më qyqe të dojnë patojnë me... O, qyqe. Kuj na i more mëri konga, qysh është ata dy? Ata ho, O, s'di kur gjo veç më ka hup menja krejt, unë ngërtheva, u zbërtheva, s'kom dit kur gjo, po s'kishin thonë kopila, kishin thonë karanfila. Po e desha që nuk janë ato qashtë ashtu. E, më ta bo kështë keni pyetje, atë njerin tëna, pa ishe dikun atë njerin që të tha të dua fillim Jo, me më ngërthe i kene. zemra jam e ngam të ku shkoj. strumbullarin. Atë strumbullarin e lëpsha me sy se kur më dul qpia e posh vete një shpine o bërë, s'kom dit kur gjo e lëpsha. E lëpsha atë njerën, se se njefsha kërkon. Vjerën bla, lepsha e posh. Aj, zemra jam e shyqyr që se posh atë njerin ta më kërkon, se qysh isha fry në ato tjera t'isha shfry. Po, kish ky po, ç'është e kish ky? Po, po tani e lëpsha vjerën. A në gjishe vjerën? Jo, më nuk e kisha po kur, po më patën thonë që është një zoj, diqysh një Një zoj? zoj, po zoj. Ka ka kon kallaj me gjetë zëj? Po jo, me se kret zoja ishin konë s'po di, diqysh Qysh pan zoj? zoj me një lule, diqysh e ma në lëpsha, s'pa isha lule, as pa isha Si këtë zoja dikun jashta? Ama diqysh e lëpsha një farë zoje, diqysh si kur ajo Michelle Obama, bre. Ze zojk me bustrosha, a? Na bani. Jo, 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 bre zoja e para, vede që ashtu O, diqysh po, zoja por, dhe me thonë këtë tjerat mrapa, e qa që aty. E para, e para. Po, Edhe, edhe kishike? Fejsha Që po më lulen, qefet, mëre trupi, se që kimja. fejshin lulen me majt vjera në kra djathë është mirë se gëzohet që pe marta djallin. Qashtu? Ko se po shoj. E këtë dy kunatat që të rinë kështu në krah të mojtë në djallë si dy Po, melaqe. kush i A kish jeshi po, dikën? më i zdi se në kon lidhje, s'kam këtë se ngërthy me zbërthy. Oj, bet, zot të të vrap. Se po për me kesh, me, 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 me. Është se thi, Bet! na shta nofti keq. A? Nofti keq. Jetë. Oj, bet, qa e bo më i budol? E Sofi, Oj, na shta Sofi, më nofti keq. Po je, je, po më bregdjeli që Janë shtë re. po. Oj, Sofi, so minuta bre zgjot ky emision se na minuta, lodhe. vallaj. Edhe tash minuta gjithçka për të nderuar, shikues të nderuar fakt, tash ta ndërrojna pak edhe kohën e emisionit për arsye se e kem këtë kojshiken tame e cila ka pas jehon të madhe në krejt gjitha sferat e muzikës. Në folklor, u ka një ndër këngëtaret më të bukura atëherë në Kosovë. Po ashtu, filloi konga popullore, po ashtu me një zë shumë të ëmbël në këngën popullore, edhe tash në vitin 2013 në këngën moderne prap me një zë dhe me disa kongë që po bën gjithkund bum edhe bam. Qysh thet edhe... Hajde nesër. Hajde nesër, po. Është kënga Hajde nesër, një këngë që u shfaq në këngën magjike, një këngë që e pritën i gjithë. Po çka jem tute këshike që të posh nat nat, qysh me thonë këngën magjike. Sa? Mirë, kënaq, o të u lshu një farë ere. Thesha po nxa shiu. Këshike, amën për respekt të emisionit, për respekt moderatores, për respekt këshikes tone, amën na prezentojsh atë këngë këtë, unë e di që edhe të qikat kanë e kam bo një koreografi mrapa, po, po unë e beti balerina që ashtu. Edhe jo? Unë si balerin jam në vi, këto dyja nuk janë si balerina, për sot dhe pak ta lujnë, dhe më thonë, prapa vinë. A ka mundësi, hajde nesër, konga quhet, hajde nesër, për arsye se puna e sotit nuk lihet për nesër. Hajde! Këtu ka këngë të mira, këtu ka ritme të mira, këtu ka vajza të mira. Këtu kërcehet për çdo natë, dashurohet për çdo natë, jam një herë dehet për çdo natë. Këtu ka këngë të mira, këtu ka ritme të mira, këtu ka vajza të mira. Këtu kërcehet për çdo natë, dashurohet për çdo natë, një herë dehet për çdo natë. Hajde, hajde nesër, nesër babe. Hajde, hajde nesër, nesër babe. Nisu e makinës, jepi më shpejt. Nesër do ta kemi takimin e nxehtë. Hajde, hajde nesër, nesër, nesër. Nesër jemi esëll, esëll, esëll. Dhe më bukur n'harti nuk gjen, se këtu ti zemrën e ke. Këtu ka këngë të mira, këtu ka ritme të mira, këtu ka vajza të mira. Këtu kërcehet për çdo natë, dashurohet për çdo natë, një herë dehet për çdo natë. Hajde, hajde nesër, nesër babe. Hajde, hajde nesër, nesër babe. Nisu e makinës, jepi më shpejt. Nesër do ta kemi takimin e nxehtë. Hajde, hajde nesër, nesër, nesër. Nesër jemi esëll, esëll, esëll. Dhe më bukur n'harti nuk gjen, se këtu ti zemrën e ke. Këtu ka këngë të mira, këtu ka ritme të mira, këtu ka vajza të mira. Këtu kërcehet për çdo natë, dashurohet për çdo natë, një herë dehet për çdo natë. Hajde, hajde nesër, nesër babe. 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 Këngëtari juaj, këngëtari ynë. Dikur e kishim dëshiruar. Një këngëtar nga Shqipëria ishte si mehlemi më i mirë jetësor për ne shqiptarët. Sot Vijmë e shkojmë si të duam. Zonja e zotërinj, për ju, për ne, për të gjithë, Seldi Çalliu! Marrë. Depa, depa, politik. Po, po, kam kos edhe turshit e kom shti. Po e shafiku po na ik. Pa, pa, shkej po mledhi vota. A, shafiri me. Tash fushata po na vjen. Shyqyr, po fitoj. Lumet na u për këtë ven. Ah, lëm je dhënë për vetën tem. Sa premtimet na kanë dhanë. Shumë ama i realizoj gjitha. Krejt pa kontra na kanë lanë. Po t'la se konkurrenca madhe. Oj nane. Shafije. Qa bo? Oj nane. Po drejt. Qa keni? Oj nane. Shafije. Na lujtë ti janë nanë. Ma tesh për zëtë. Oj nane. Shafije. Oj nane. Po drejt. Qa bo? Oj nane. Po drejt. Na lujtë ti janë nanë. Shka bëj driti ato kule. Oh, la dhe të na unë të knaqëm. Tu rajtje bashi lule. Lule e konë gjithë. Për karriq të birë po futesh. Veç aty kus po të zanë. Veç po rene hiq po tutesh. Me rajt po e mu tut ka pak. Veç për vota vjen e kapesh. Ma mirë më kopë se me ble. E në të një e qyqe notës. Oj nane. Shafir. Ha. Oj nane. Oj gjur. Oj nane. Mirë. Me shkrujt e bre atë Po s'jo t'i rrofë që pi e bën Oj nona. nane. Oj dreqa. Ma. Oj nane. Qa ki mëre? Bëj none, na qojtë pia Ta vallaj hajde kemi ma po dine, ha? Oj non bre, oj non bosh jetën tonë Kqyrëm veç një herë Mos në mashtro se vallaj që kjeli me kerë Ta lani fuzën kur qesë helikoptera, po mirë Non, po më thave nonën perën bonë si krone Hajt bre non mos u padre U ty bestik po, të, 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 të. Për asfalt s'na keno keq Se në kesh sjeli. Vete lype oj Sofi Mos me lip kush të të ja. Usharë të zi U sa i mirë. Parlament prej se ke hi Ju kum rafinu pasha zëtin. Na ke po kejt zipi di Patën e Sofi numër 30. Oj none E, Sofia ti thjete, bre. Oj none O, Merkel. Oj none Na lujte ti atë non O, të brajt. Oj none Kaj! Oj none Mamush Oj none Mos lag. Na lujte ti atë non.